Agenda 14 shtatorit për takimin mes Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić në Kryeqendrën Evropiane në Bruxelles u bë publike. E një ditë para se dy liderët të ulen në tavolinë me njëri tjetrin, Kryeministri i Kosovës foli për takimin me presidentin e Serbisë. Këtë bëri jo për mediat vendore, por për ato ndërkombëtare. Shefi ekzekutivit kosovar u ankua për marrëveshjen e arritur në Ohër, gjithsesi për mos zbatimin e saj nga pala serbe sipas tij. Një vit nuk është pak, edhe gjatë këtij viti ne kemi qenë konstruktiv dhe kreativ. Javën e ardhshme bëhen 6 muaj prej se zëvendës presidenti i Komisionit Evropian dhe përfaqësues i lartë për politikë jashtme dhe të sigurisë Josep Borrell në Orë të Maqedonisë së Veriut, tha se we have a deal, pra kemi marrëveshje, sepse u pranua dhe aneksi zbatimit, andaj edhe 6 muaj nuk janë pak dhe ja ku jemi sot. Kurti u deklarua edhe në lidhje me kompromiset e mundshme në këtë proces negociator. Artën e kompromisit e këneja ka bërë Marti Atisari, që praktikisht me propozimin e ti është vënd themeli kushtetutës e Kosovës. Në anën tjetër kemi Serbinë, e cila ka kushtetutën e Koshtunicës, nga periudha kur ai ishte president, të kërkosh nga Kosova që ta kompensoj Serbinë për humbjen e territorit në kohën e regjimit gjenocidial dhe fashist të Slobodan Miloševićit, është pa drejtësi e madhe. Kurse në lidhje me situatën në veri, Kryeministri Kosovar faje një ahodhi qasje së serbëve në 4 komunat atje. I braktisën institucionet, i bojkotuan zgjedhjet me qëllim të keq, bën gabim, nuk të duajnë të paguajmë, ata që gabojnë paguajnë, jo ata të cilët e kanë sundimin e ligjit, demokracinë vlerë fundamentale. Kosova sa i përket luftimit të korrupsionit, sundimit të ligjit, të drejtave politike dhe lirive civile, organizimit të zgjedhjeve, mbledhjes së taksave sipas FMN-s dhe sa i përket lirisë së mediave, është kampione në Ballkan. Ndër të tjera, Kurti tha se nga takimi 14 shtatorit pret edhe një plan të sekuencuar të zbatimit të marrëveshjes. You can get into office with elections, not with violent extremists.